Çështja gjatë ka marrë dhe vëmendjen e konferencës së kryetarëve këtë të martë në kryesinë e kuvendit. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka akuzuar Partinë Socialiste dhe krye parlamentaren Spiro Pali se kërkon të mbrojë me procedurë deputeten Olta Gjatë. Ju jeni kryetarja e dytë që keni vendosur të hidhni në erë gjykatën kushtetuese duke minuar në këtë mënyrë edhe bashkëjetesën me opozitën. Ne jemi referuar kushtetutës dhe drejtësisë për çështjen e mandatit të Olta Gjaçkës. Ju na keni mohuar këtë të drejtë dhe keni grisur vendimet e gjykatës kushtetuese. Venecia është organ këshillimor dhe ju e dini shumë mirë se ai nuk ka efekt detyrimor. Votimin e kishit orientuar, mos bëni sikur e lat në dorën e deputetëve. E dinim 3 orë para se si do të Leshit, ca abstenim e ca kundër, ishte orientuar grisja e vendimit të gjykatës kushtetuese. Por për Partinë Socialiste, vendimi i kushtetueses është zbatuar. Kreu i grupit të Partisë Socialiste, Niko Peleshi, u shpreh se majoranca e zbatoi vendimin duke e çuar në parlament për votim. Ndërkohë, më pas për ta, vendimi i kushtetueses është i paqartë ndaj edhe kërkojnë opinionin e Venecias. Natyrisht që kemi zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese duke e çuar mandatin në seancë. Kemi përmbushur të gjithë detyrimin. Nuk bëhet fjalë vetëm për mandatin e një deputeti, por është i nevojshëm një qartësim për të gjitha rastet që mund të ndodhin në të ardhmen. Ne besojmë se në opinion nga Komisioni i Venecias do na vlejë të gjithëve, sidomos në një situatë konflikti mes dy të drejtave, diskrecionit të deputetëve për të shprehur vullnetin e lirë në seancë dhe detyrimit për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Që prej vitit 2022, opozita kërkon që gjykata kushtetuese të shqyrtojë nëse Gjaçka është në kushtet e lënjes së mandatit apo jo, pasi bashkëshorti i saj u shpall investitor strategjik, por majoranca ka refuzuar dy herë të çojë në kushtetuese një kërkesë të tillë.